Nga ardit Rada. Kush mendon se e komplekson Ilirmetën duke i vënë në dukje se i ka hyrë fushatës elektorale me kokë, gabohet. Edhe gjuha që përdor për kërcënime nuk është as pak e papritur prej tij. Është i njëjti president që i sapo zgjedhur në vitin 2017, nuk diti ta mbante kurorën që i vuri kuvendi, por brodhi në çdo miting LSI-e kundër timonit që kërkonte Edi Rama. Madje për rrahjen e një militanti të tij diku nga Lezhë, bëri thirrje të merren armët dhe me Ilirmetën nuk funksionon kurrë shpreha e shkuar e harruar. Ndaj edhe këtë punën e armëve e përmendi edhe me përplasjen që kishte me KD-n, edhe kur dekoronte nga 3 herë muja Ulqinakun e Vasilaçin vetëm që t'i lidhej fabula. Pas votimit të kodit zgjedhor në kuvend, ai ka rinisur kërcënimet ndaj deputetëve. Janë po të njëjtët që do t'i shpërndante një herë, por tani ka zgjedhur metodë të re. Presidenca ka paralajmëruar se me të gdhirë marta do të publikojë të gjithë emrat e ligjvënësve që votuan pro kodit dhe që sipas saj, përmes votës kanë sjell izolimin e Shqipërisë deri në 25 prill. Sigurisht që në deklaratë nuk ka munguar edhe gjaku, ku meta shprehet gati për dhënë jetën e ti, por jo lirin. Pozitive është vetëm pjesa që këtë radhë, ai nuk do ta vrasë veten si Salvador Allende, por do të luftojë derisa të vritet. Pastaj pjesa tjetër mbetet sërish problem kur mendon linçimin që do t'i bëj deputetëve. Meta pra ka adaptuar stilin e Mirela Karabinës kur në protestat për teatrin lexonte me zë të lartë armiqtë e popullit në Këshillin Bashkiak. Një listë ajo e mbushur me gafa ku disave u ngatërrojnë mbiemri e disa nuk ishin këshilltar fare, por që tregoi nivelin e seriozitetit dhe të përgatitjes së opozitës. Sot tregon nivelin e presidencës. Tani duhet parë vetëm se si do t'i nëmi deputetët që votuan pro kodit. Fjala bie, çdo të thot për deputeten e Lezhës që ka dalë nga lista e LSI. Ajo për të cilën dha zarfin me lek para kamerave në fushatën e vitit 2017, domethënë e dha për të dalë Viktor Tusha deputet, por ky shfrytëzoi rastin kur Meta ishte në Gjermani dhe dojgji mandatin. Banale, por tronditse. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.